Nisma e Ministrisë së Shëndetësisë për testimin e infermierëve ka përfunduar në Qyç. Urdhri i infermierit ka depozituar sot një akt padi në Gjykatën Administrative të Apelit të Tiranës, me anë të së cilës kërkojnë pezullimin e testimit dhe gjykimin e çështjes në themel. Kemi kërkuar nga ana juridike të gjejmë hapësirat juridike për pavlefshmëri të këtij urdhri. Urdhri i infermierit ka depozituar një padi në gjukatën apelit, administrative të apelit të Tiranës. Kemi kërkuar pezullimin e tia dhe gjukimin e çështjes në themel. Nuk ishim dakord me organizimin e këti testi në këtë formë dhe në këtë përmbajtje. Ne kemi kundështuar pyetjet. Kemi kundështuar grupin e pyetjeve që do i pregatiste, sepse nuk ishim përfaqësues institucionesh. Ishim njerëz të zgjedhur në mënyrë të rastishme. Brenda 5 ditësh ata presin të marrin një përgjigje për pezullimin apo lënje në fuqi të urdhrit të Ministrisë së Shëndetësisë, e cila rrezikon të përballet me bojkot nga infermierët, të cilët kanë pohuar që nuk hyjnë në testim pa një dokument zyrtar ligjor. Pak ditë pas publikimit të fondit të pyetjeve, urdhri i infermierit ka dalë kundër testimit në formë dhe përmbajtje. Ndërkaq, këtë hënën që vjen, bluzat e bardha do të pezullojnë sërish punën për një orë, në shenjë proteste ndaj testimit e njësër kërkesash të tjera, të cilat i kanë paraqitur edhe në Ministrinë e Shëndetësisë.